që nga e hëna 31 tëtorit në gjithë Kosovën ka filluar vaksinimi për imunizim ndaj gripit sezonal. Shefja e vaksinimit në Ferizaj, Drita Nazifi Emini, thot se ka furnizim të mjaftueshëm me vaksina kundër këtij gripi. Vaksinimi do të bëhet në qendrën e mjekësisë familjare numër 1, në qendrën e mjekësisë familjare numër 2, në qendrën e mjekësisë familjare numër 4 në qytetin ton, duke ofruar edhe vaksinimin sa më afër të qytetarëve edhe në fshatrat, në fshatin Greme, në qendrën e mjekësisë familjare dhe po ashtu në fshatin Softaj në qendrën e mjekësisë familjare. Në këto 5 pikat të qendrave të mjekësisë familjare ne kemi bërë furnizimin e mjaftueshëm me vaksinat e gripit sezonal. Po ashtu, lënë të theksohet që të njoftojmë qytetarët se krahas vaksinës së gripit sezonal, qytetarët mund të vaksinohen edhe me vaksinat anti-COVID-19 llojit Pfizer. Vaksinimi kundër gripit sezonal është i mirë se ardhur për grup moshat e qytetarëve mbi moshën 65 vjeçare. Mirë po duke mos anashkaluar edhe pacientët, apo edhe qytetarët të cilët do të kenë mosha më të reja mbi moshën 30 vjeçare, por të cilët kanë sëmundje kronike, apo edhe përdorin terapi të rregullta dhe bëjnë vizita të rregullta të mjekët e tyre. Po ashtu e një e mirë se ardhur edhe për një njoftimin e qytetarëve të fëmijëve nga mosha 5 vjeç mund të vaksinohen me vaksinën e kundër gripit sezonal, duke e pasur çdoherë parasysh për fëmijët të cilët kanë probleme shëndetësore, pra kanë një imunitet të dobësuar. Nazifi Emini shton se preferohet imunizimi i përnjëhershëm me vaksinën kundër gripit dhe me atë kundër COVID-19. Qytetarët të cilët të zgjedhin të vaksinohen me vaksinën kundër gripit sezonal, por në të njëjtën ditë edhe nëse do të vaksinohen me vaksinat anti-COVID-19. Për qytetarët që nga doza e tretë ka një kohë diferencë 4 muaj, mund të marrin edhe dozën e 4 të vaksinës anti-COVID-19, pra për grup moshat mbi moshën 50 vjeçare. Por kjo vlen edhe për punëtorët shëndetësor dhe një person i cili është i vaksinuar me 2 doza të vaksinave në të njëjtën ditë, pra me vaksinën kundër gripit sezonal dhe me vaksinën anti-COVID-19, tek ai person do të krijohet një imunitet me një mbrojtje të dyfisht, pra është një super imunitet i mbrojtjes në aspektin shëndetësor të tyre. Pra një person i cili është i vaksinuar me vaksinën e gripit sezonal, edhe nëse do të jetë afër familjarëve apo edhe në grupe të ndryshme me persona të cilët janë të infektuar, tek personi i vaksinuar do të jenë ndoshta edhe simptome shumë të leta apo edhe nuk do të vrehen fare se do të krijohet një imunitet i mbrojtjes kundër virusit aktual të gripit sezonal që është mbrenda vitit. Në qendrën e mjekësisë familjare numër 1 në Ferizaj, vetëm sot, deri në momentin e realizimit të kësaj historie, me vaksinë kundër gripit sezonal ishin vaksinuar mbi 150 persona.